Për disa muajsh në bashkinë e Belshit ka filluar ndërtimi i sjellësit i cili pritet të jap fund një problemi me ujin e pishëm të kësaj bashkie. Sipas nënkryetares së bashkisë Belsh, ky është projekti më i madh që kjo bashki ka filluar. E veçanta e këtij projekti është përfshirja e paneleve fotovoltaike. Projekti faza e tretë e sjellësit është pjesë e projektit të gjithë sjellësit të madh të zonës së Dumërisë, i cili është i ndarë në tre faza dhe është projekti më i madh në vlerë dhe më gjigant që është implementuar ndonjëherë në bashkinë Belsh. Ky investim është i realizuar nga bashkia me mbështetjen e qeverisë shqiptare, i cili mendohet dhe ka një impakt të dobishëm në komunitet, pra është një mirë e nevojshme e gjithë komunitetit. Projekti faza e tretë e sjellësit të zonës së Dumërisë përfshin gjithashtu edhe implementimin e paneleve fotovoltaike. Meqense ky është një projekt në ndërtimin e ujësjellësit të ri, atëherë edhe stacioni i pompimit i cili do të ndërtohet, do të jetë një stacion i ri dhe është menduar që ky stacion i pompimit të furnizohet me energji elektrike nga panelet fotovoltaike. Punimet kanë filluar dhe pritet që të përfundojnë për disa muaj.